Përshëndetje shikues të nderuar, zona e Zotri, jemi me edicion më të ri të emisionit Konak dhe këtë javë kemi vendosur përsëri të jemi jashtë Kosovës. Dhe kemi ardhur në Tiranë, në kryeqytetin shqiptar dhe jemi në Konakun e një kosovari, por i cili jetën ose po them pjesën më të madhe të jetës së tij e ka kaluar dhe vazhdon ta kaloj në kryeqytetin shqiptar në Tiranë. Është ky Esat Myftari, siç edhe ka qefaj ta prezentojnë, duke më si vu as një titull prapa emrit, edhe pse ka qenë, ka kry shumë punë në këtë vend prej se jeton në fillim të viteve 60-ta, ka qenë edhe pjesë ministrisë jashtme, edhe pjesë burgjeve, edhe pjesë parlamentit shqiptar në kohën e pluralizmit, e shumë, po them, punë tjera, po me gjithat për gjitha këtu ne do të lasim bashkë me profesor Esatin, apo Agjen Esat, i cili sot na ka mirëprit në shtëpinë e tij. Atëherë Agjen Esat, fillimisht faleminderit për kohën edhe për mikpritjen në Konak tuaj. Gjithashtu faleminderit juve për interesimin dhe jam i kënaqur që më jepet rasti me thënë disa gjëra rreth jetës sime, ndonse duhet të panoj se në disa televizionet të Kosovës hrembasere jam prezantuar dhe në këtë kuptim, besoj se për një pjesë jam pak a shumë i njohëm, për një pjesë tjetër të madhe sigurisht që jo, dhe kryesisht kjo pjesë me lumturon që kam e njohë disa gjana të reja që në mund të mos i këtë di. Me që jem të kjo që po e thuni dhe ju, për ata po flasë dhe moshat e reja, po dhe për ata që mund dhe mos të kënë dëgju për ju. Do shanë shkurtimisht me nga të regu nga vjen edhe kush është Esat Myftari? Unë kam lindë në Peje në vitin 1940 dhe maturën po në Peje kam baru në 59. Në basë maturës kam kalu me studiu në Beograd në fakultetin juridik, ku kam shëndru 2 vite. Dhe në basë një konkursi të hapu në Prishtinë, unë për gazetar natyrisht të ri, mora pjesë, ishim 6 prej nesh, pranoheshin 2 dhe për brezin e vjetër mund të them që kam pas rastin ose fatin të pranohem në një ditë me gazetarin e shumë të Kosovës, Ali Suta, i cili mjeri shpekosh nuk është manë jetë. Dhe kështu fillova punën e rilindjen e Prishtinës, por ndërkohë unë isha dhe i organizum në një grup klandestin, qëllimi i cilit ishte vendosja e kontakteve me qeverinë shqiptare. Asaj kohë? Natyrisht, për veprimtarinë tonë, kundër atij regjimi dhe në përgjithësi, sipas ideologjisë kombëtare që zotonte në atë kohë në Kosovë që ishte bashkimi kombëtar. Me qenë se unë e zotnoja mjaft mirë frëngjishtën, atë vit, ose ma mirë me thanë, pas 3-4 muajsh, në rilindje erdhë oferta për një gazetar të ri, për specializim në Tanjuk, kursi do të zase 9 muaj, dhe në basë kësaj, ky person i cili do të kalon të këtë kurs, e mnoj gazetari i parë jashtë vendit si shqiptar. Vetë kuptohë që kjo ofertë ishte shumë pritun prej meje, pas ma parë që atëherë kishim ne edhe disa
synime, komunikimi me botën jashtme për Kosovën, ma dhe dhe si student në Beograd, me studentat sidomos të Afrikës dhe të disa vendeve të përëndimore, kemi mbajt kontakte, qëllimit e cilave ka qenë sigurisht prezantimi i gjenjes e Kosovës atërshme. Mirë po me qenë se ishte si kusht i domosdoshëm për shku në Tanjug, antarësimin e Partinë Komuniste Jugoslave, unë refuzova dhe brenda 3 muajsh që kam thënë edhe në librin pak a shumë autobiografik, mu ngushtua psina ose mu bëhe pa mundur, ma me vërdu si gazetar. Mas largimit nga Rilindja, me vendim të grupit e Pejes, u vendosë se unë të vija në Shqipëri për të vendosë kontaktet me organet zyrtare të Shqipërisë, prej të cilve, si mas mendimjeve dhe mentalitetit atë së koshëm, pritëshim një koordinim veprimesh, me qenë se ne atërë si stre, si me thanë, të vetme e konsiderojnëshim shtetin shqiptar. Ashtë e te për të thuët këtu, por me qenë se para gjykimi ashtë i përhapun shumë, sidomos në Shqipëni, duhet të ritheksoj për kusht shëdis të satën herë, se ne absolutisht nuk kemi arë këtu grupi jonë, nuk i ka bakto përpjeke për kontaktime bi baza ideologjike, po vetëm kombëtare. E thurën këtë në kuptimin që nuk keni pas lidhje as me Partinë Komuniste në Shqipëri? Absolutisht, jo. Megjithatë, Agjensat... Por, si... fani, kam i arë vetëm si shtetë dhe me struktura shtetënore. Kurse puna e partisë punës e Shqipërisë është probleme vete, edhe me dashtë më bua antarë, nuk të ka pranu kush. Si ka ndodhë në pikat shkota vëdhëm rukëtimi juaj prej Peje në Shqipëri? A ka qenë i vështirë? Ka keni ardhë ilegalisht? Po jo, unë kam ardhë me kalauz, sidomos segmenti Peje në kufi ka qenë naturisht emocional edhe i mbushur me ndjenjen e pasigurisë sepse fundi-fundit është zonë kufitare. Me gjitha te, për mos me hynë në detaje, gjithë shka shkojnë barë, unë erdha këtu, në Tropoj, për mes Junikut, mandaj prej Tropoje në Tiranë, ku kam qenë instalu në një pikë, brenda qytetit Tiranës, dhe ku kam kalu pikë sekrete, 7 muaj bashkëbisedime, me përfaqësuesit të qeverisë shqiptare për problemet dhe synimet tona. Do të thonë, qeveria shqiptare ishte në gjeni të ardhjes suaj në atë kohë? Nuk ka qenë në gjeni të ardhjes suaj, po unë ku kam ardhë, në dorëtën e kam ka. Qëshë në kufi. Si ka qenë? Jo që ishja pa lajmë në rrugë. Do të thonë, se po vi. Se nuk ishim një kanal të tirë komunikimi. Por që organet e caktume që janë marrë me Kosovën, sigurisht që për mu ma vonë e pash, gjatë bashkëbisedimeve, se kishin djenit e plotë. Sepse ka një moment shumë interesant që du të theksoj, nga matura jonë e vitit 59, 7 veta, 7 shokë kanë qenarë në Shqipëri. Agjensat, si ju kam prit këtu, në kuptimin edhe qëfar ndjenje ka qenë për ty kur keni arë në Shqipëri, në Tiranë, preja saj që ka paka shumë kosovarët kanë mendu që Shqipëria dhe preja saj që farë kanë gjithë kur kanë orëtë? Shiko si është puna, ne që i mendum më muar me këto punë, standardin e jetës nuk e kemi marrë në konsiderat absolutisht. As nivelin e jetesës, as synime për punë e për shkollë nuk kishim, se unë për veti, dhe plët shokët e mi i kemi pas të gjitha atje. Shkollën, punën, me fjallë tjera, motivi kryesor ishte si që tash ma parë aktiviteti politikë.
Në këtë kuptim, unë nën 7 mujt e para kam qenë izolum, nuk kam mujt me pa qytetin as jetesën. Pës kësaj Tirana, si sot edhe atëre, nuk përfaqëson të standardin mesatar të Shqipërisë. Tirana gjithmonë ka qenë e dallume prej pjesëve tjera, si kudo në botë, fundit. Kështu që edhe po të kisha pas liri lëvizje, nuk mund të gjykoja gjendjen e Shqipërisë përmes Tiranës. Ma vonë, kur fillova dola në jetë, me qune përmet në jug të Shqipërisë, dhe aty fillum kontaktet e para me jetën reale. E pse të kanë dërgu në përmet? Dhe me thonë, pas atyre 7 muajve, qëfar ndodhjo? Gjdo Kosovarë që vinë të këtu, do e mos do të kalon të në për disa faza. Do më thonë, ka qenë bashkëbisedime 7 muaj, ma ndej një vitit diçka jetën në përmet, sigurisht e gjitha këto kanë qenë edhe faza prove, dikush të ka vëzhgu pa tjetër. Se kam pas dyshime, se mos... Jo, dyshimet nuk kam pas në rastin tim. Sepse shokët që kishin arë këtu, kishin thamë fjalet e mira, për mos më thamë fjalet matë mira. Në këtë kuptim, ata ishin në djeni të shumë gjanëve. Unë isha, si me thanë, një konfirmus, i atyne që ishin thamë, dhe me qenë se isha aktiv në grupin e Pejes, sigurisht edhe skerus i shumë problemeve. Në këtë kuptim, unë s'kam pas asnjë rezervë. Me qka jeni marrë në gjatë periudhës sa keni jetu në përmet? A keni punu në përmet? Kam po, kam punu normisat këta këtu i qynë normist. Ne një në bëshën dërmari bujqësore shtetërore, e ma qa punën në punëtorëve. E kjo ishe se nuk isha ndonjë zanat. Në basë kësaj, më ndejmë me prune studime, për shkak të tashit të zhgënjimeve të ndryshme. Po përse se njerë i kam trajtu në detaje në liber, pra ndaj ndoshta nuk po e qyë shumë të arsyshme më zanu, pra ta që janë të interesu. Një vitin e tretë më kërkova rrjedhësin. Do më ta me u këthy në pej, kërkova. Rjedhimisht, kjo kërkes u bashkak që edhe në hetu si, të mereshin rrëth motiveve të mija pse duhet të largohem nga Shqipëria. A të dërgoj në burg kjo kërkes pastaj? Unëri? A të dërgoj edhe në burg pastaj gjeni kërkes e tilë? Po, jo, ja, nuk mendoj që ajo kërkes, nuk mendoj, por fakti është se ju jeni tri edhe nuk mund t'i bisoni disa gjana, por mendimi i shprehun në Shqipëri ishte i regjistrum në një mënyrë ose tjetër. Dhe me sa kuptova nga 2-3 përplasje që i pata, raportimit ishin ba negative për mu. Dhe më ndaj kur ashtë në restusi e vërtetova se ishin ba 101, po supozojmë, raportime se ky është liberal, se ky lexon këtë lloj literature, ky është i pakënaqshëm, dëgjon radio stacionet e huaja, gjëra që shkrake sot na duken, por atëherë me pasoja shumë të rënda. Prandaj është pak si vështirë në ditët e sotme me bazë, si më thanë, diseksionin e asaj shoqërie të atërshme dhe sidomos psikologjinë me parasitë aty të asaj periudhe, sepse neve na duken sot absurde të merren masa kundër një personi për disa mendime të lira që mund të jepë. Çfarë ndodhi pastaj e Esat, mas kësaj kërkese dhe këtyre raportimeve? Mas këtyre tash unë dola mësues, kam shërbim mësues në Shëngjin dhe në Tale, dhe më ndej 76 në me arrestu. Pse të ka arrestu? Për agitacion e propagandë, tu ka qenë. Pra, ne një agitacion e propagandë përfshinte deklarimet e tuja, reale ose jo reale,
që binin ndesh me pikpamjet e partisë së punës, qeverisë, këtu të kulturës e këtu më radhë. Kështu që ishte një nën, si thuhet, shumë flu. Nuk ishte gjana të përcaktume. Ose një fjalë thanë ndoshta në një rast o dëshprimi, o ekzalti, mërë të kuptimet të ndryshme e tjera tjera. Ishte me thanë drejten, si që thanë, tashma është bakë kretin njënë, për këdo, që aji nën ka qenë një prej shpikive ma monstruoze dhe komunizmit, së po them shqiptarëve. Po në përgjithsi. Në përgjithsi, sepse shumë gjana të ligjeve dhe frymës diktatoriale janë kopiu prej rusëve. Edhe oficert me cilin unë pata dëvaj gjatë qëndrimit 7 mujor, të gjithë pothuaj se ishin të shkovum në Rusi. Në Rusi. E sa të dënuan? 10 vjetë. Ku të dërguan? Ku e ke kry burgun? Une, atëre, kur unë jam dënu, ka pas dal një regull, që shtetasit e hujt të gjithë që bijnë në burg, mblidhen në një kapanon, në një dhomë të madhë, të thurë. Edhe aty unë ku kam qenë në Balsh, kemi qenë unë ku kam shkuj, kam qenë 37 shokë. Aty kishim një 22 Kosovar, 12 Grek dhe 4 Jugoslav, Sërb, kryesisht Malazez, edhe një Maqedonas. Kështu që ne ishim si thush të izolum edhe pa të drejt komunikimi me vendas. Edhe ti komplet të 10 vjetet i ke përfundu, apo je liru më maheret? Ja, 9 vjetet, 2 muaj. Ajo 10 muaj janë përfitu nga amnistia përgjithshme mbas vrasjes së Mehmet Sheut. Atëherë, gjithë burgosnit i Shqipërisë përfitun nga diçka nga disa muaj. Mund të akoj me përfitu 10 muaj. Në cilin vit u lirove dhe si e ka vazhdu jetën pastaj, me qka je marrë në atë kohë? 76 jam dënu, 85 kam dalë, kam punu masë ndaj deri në pluralizëm një fabrikë në Lezhës, në Lezhë. Mande kur fillon proceset demokratike, u angazhova në Partinë Demokratike të Lezhës, edhe mendoj se dhash një lloj kontributi, pra që sa kam pas dije edhe mundësi. Aty ku isha dënu në zonën e Bregut të Matës, që konsideroj ndër zonat sipas komunistëve të Shqipërisë, ndër zonat më reakcionare, aty edhe me zgjodhën deputet. A gjajsat, para se me shku të deputet, po du më këthuj edhe pak të kjo pjesa po, e burgut. Qka kujton nga i 9 vjeç e ato muj që i ke moj? Dhe më dhënë, cilat kanë qenë ato momentet ma të rona, ose momentet ma të fështira, ose pse jo është edhe nëj moment që ka mujt me qenë pak humoristik, që sharak, ose që ty të ka ngell në kujtesë kështë. Ose edhe nëj torturë, ose trajtim që e keni përjetu. Po, problemi ashtu që aty nuk kemi pas tortura në jetën e për si normale. Por, në qovë se bije në kundërshtim me komanden, atër të izolëshin. Edhe tortura, si me thanë, pëthuje vetme, të pakten në përvojnë time, ishte lidhja deri në fund e hekurave, edhe kishte raste që të leshin 4-5 orë të lidhën keshë me hekura, e ato ishin momente shumë të vështira, të thanë drejtën. E dyta, neve Kosovare në ofendun shumë, sepse e kishim të ndalun të vetmit me i shkru familjime që jemi në burgë. Kështu që unë dy vitet e para, me qenë se s'kisha pare me vete, kam dajt vete me supën e burgut.
Atëre, me propozimin e disa shokëve, unë i shkrova letër Esat Mekulit, i cili ishte atëherë kryetari i Akademisë së Shkencave në Prishtinë. Dhe i thash që ta njofton të një mënyrë nanën se ndodhem në kamp. Jo me fjalën kamp, po me qenë se kampi kishte një numrin 301, atëre nënkuptoj se une nuk isha në jetën civile, nuk isha i lirë. Veç kësaj Esat Mekuli kishte përvojnë e vetë të buzhjeve në Jugoslavi, edhe e kishte dëshifru me njerë gjendjen time. E njoftor shpia, masë ndaj përmes Stambollit, tezës, fillojnë në ato zarfet me marrë do pare për me premisu pak a shumë ushqimin. Por, kjo e thashe edhe njerë, neve nuk në lejoni në mishku familjeve dhe kjo ishë një padrejtësi e madhe. Sepse greket komunikojshin edhe me ambasadën e tyne, ju ishin dima nga vendlindja, edhe këta Jugoslavët në qofë se kishin njerës, po edhe ata nuk e kanë kalu mirë. Kusën eve thash, atër u desh me hulumtu rrugë të dyta. Për me komuniku. Po, për me komuniku. Kosovar tjerë, a gjesat, a kanë qenë baka shumë për të njëjta të arsye të Burgosën aty për atar? Përgjësi Kosovar kanë qenë për agitacion e propagandë. Po flasë për të dënumit politik. Aty në gjitë me kapanonin tonë ishte edhe kapanonit, du të më thanë, kampi i vendasve. Ku ndodhësh edhe një grupi i madhi Kosovarve që kishin marrë shtetësinë shqiptare. Edhe në përgjithësi një pjesë e mirë aty në Kosovarve që kishin mbaru këtu shkollat në alta përfundun për sërini për burgje. E theje që trajtimi i Kosovarve ka qenë ndryshe, ka rshit burgosër tjerë. Pse ka qenë ky lloj trajtimi, ky lloj gjykimi për Kosovarët nga shteti shqiptar? Kjo është bindja ime e plot. Biles në këtë librin e fundit, unë kam ba klasifikimin e Kosovarve simbas platformës e partijës punës, që i kam gjerë nga dosjet, kam studiu disa raste dhe konkluzionet kanë dalë vetë vetiu. Të gjithë Kosovarët që kishë një loj shkollë, një loj arsimi, dhe që shprenin mendime nacionaliste si mbas këtë kupame. Si mbas pushtetit. Ta nuk e thëshin nacionaliste në Shqipëri, po me atë shprejen italiani irredentista. Ky grup që shprejte mendime të tjive dhe impronte të këto mendime, u qyten anëmiq dhe si shkaktar të mundshëm të një konflikti Shqipëri-Jugoslavi. Prandaj neve në ranë me kërbaq, edhe në atretën e për kampe dhe burqe. Grupi tjetër është që u thynë në peshen e jetës, edhe pranoj. Të bëhet pjesë e partisë? Jo, tem të bëhet pjesë e partisë, por shpesh edhe të delqte dëshmitarë edhe në gjyqje. Dhe ishte pjesa tjetër, mandej që ishte si me thane rëndomt, që mund t'i kanalizoshin në veprimet e tjera, ma të për ekonomikë, jo, ke marrë këtë vurat për shpise, ke shqit këtu, në kuptimin e trafikantëve. Me fjalë tjera, korpusi Kosovarë që ishte në Shqipëri, është godit një mënyrat të ndryshme edhe ka një përvoj shumë të trishtushme. Po populli, Agjesat, si ju kanë trajtu? Po kuptohet si ka qenë trajtimin nga shteti, po qytetarët e rëndomt, si ju kanë trajtu ju si Kosovarë? Problemi i njerëzve të rëndomt ishte një propagandë e tillë për Kosovarët e ardhëm. Rrjedhimisht, ata ishin të stepë. Unë personalisht, kur kam qenë arsimtar në Shëngjin, 6-7 vjetë edhe në tale,
Un kam pas shoqni me vendas. Por të gjithë me ne kosovarët kanë qenë të rezervuar. Jo faji i tyre. Po faji i propagandës. Po vetëm propagandës edhe rreziku se mos këndoni pasoj ku me ditë kush janë këta, kanë ardhur, mos janë spionë të ulbe se kush i ka quhe. E fjerë tjera është një historie vjetër, banalit, sot na duket shumë, po atëre ka qenë shumë egër. A Gjajsat, e the edhe vetë që në vendin ku edhe u denove ti në pluralizm arrite që të zgjidhësh deputet po, një parlament shqiptar. Çka pastaj, si rodhi, po them ajo pjesa jetës tuaj. Po, në parlamentin politik. Ne, domethënë, ishte një gëzim i madh e para punës, po ishte edhe një provë se si më than, një ish i Burgosun, po zgjidhet antar i parlamentit edhe kosovar i ardhmë. Pra, mendoj unë që po agonte Shqipënia vërtet, për cilën edhe kishim ardhë, që nuk do të me badalimi me disë ta njëshim shqiptar. A ka pas tjerë shqiptar të nga Kosova që në atë kohë kanë qenë pjesë e listave, se që janë zgjedhë edhe kanë arritë banë pjesë e parlamentit? Po, për Peje për shembull, kam qenë unë, ka qenë Qazim Radonici, shok shkolle, edhe ai deputet, ka qenë edhe profesor Rustem Gjata, mëndej që ju nesër do ta intervistoni, për Peje ishim tre. Mëndej kishë edhe të tjerë. Kishë edhe dy deputet kosovarët e vjetër, të ardhën në kohën e Zogut, nga ato familjet. Me fjalë tjera, ishim një dorë deputetesh, që u dukë sikur, si me thani, dorë e pa dukshme në avund aty, sikunder mbas pak kohë, ishte po kjo dorë e pa dukshme që la parlamentin pas një Kosovar të ardhëm. Pra ishte një mekanizëm që edhe unë sot nuk po së është vendjas me zbërthy, por ky është realiteti shqiptar. Dhe dhe, ju ishit vetëm një mandat? Unë në mandatin e parë. Në mandatin e dytë, mandej, kalova një misin jashtme edhe me emrun drejtor i diasporës. Për mu, ky ishte një shans i mrekullueshëm, sepse pata rastin me njohë shpërndamjen e shqiptarëve kudo në për botë, dhe supozoj se s'kam lanë komunitet shqiptarësh kudo ku janë, që nga Australia, Amerika e të tjerë, pa i vizitu. Dhe gëzimi i dytë i madh ishte edhe përfitimi kolosal se njoha shumë personalitete të emigracionit shqiptar si nga Shqipëria, si nga Kosova, Maqedonia. Edhe kur jeni një pozitë të tillë keni kusisht edhe një trishim të madh se vetëm atëherë e kupton dimensionin e gjakut të shprish. Dhe më thanë, sa shqiptar janë hungë për shkak të emigracionit dhe mungesës e një shtetit fort kombëtar. Ti edhe si deputet, edhe në kohën sa ke shërby po, në Ministrinë e Jashtme, ke qenë si pjesë e Partisë Demokratike? Po, tjetër, po. Qfar, deri kur e ke majtë? Jo, dhe më thanë, në 97, 8, erdhen socialistat, por ne aty në ministrit jashem ishim tre veta që kishim qenë e burgje politike. Është poeti Visarzhiti, është ai kanktari që tashi në mëme Sherif Merdani, edhe unë, asë qenë një për nesh nuk në levizën. Unë për ma tepër, mu edhe të gjithë më ndeshkun kë zhiti shkojnë i Itali, në diplomaci, kështu në përfaqësin tonë, kë tjetër shkojnë i Rumani, edhe unë isha në Rjadë, në ambasadën tonë, ku ndaja 2 vjetë, dhe më ndej u pensionova. Kjo është pak ashtu. Pas pensionimit vendose mja nisë me shkru.
pas pensionimit, me qenë se me thënë drejten prirën e shkrimit e kam pas që ishin gjimnaz, kam qenë në shumë e aktiv në orën letrare e tjera tjera, por rrethanat e sollën që unë ta ndrydhi në brenda vetes prirën letrare që kisha. Mande fillimin e fazën e parë jam marrë me përkthime, në fazën e dytë, tashi, kam bërë këto 4 vepra, dhe po më dha Zoti shëndet e qartësi. Nuk do të ndalesh, a? Nuk do të ndalesh deri në frymën e fundit. Ti ke arrit që të botosh deri tash 4 libra. Po. Disa prej tyre janë faktografi ma shumë, do të thoja, disa prej tyre janë edhe roman. Kjo libri i fundit, Vdekja jote jete ime, është roman. Kjo është Kosova dhe Enver Hoxha, dokumentet që dëshmojnë mbi hilën Enver Hoxhës ndaj Kosovë. S'po, nuk po hyjmë në terma matranda. Do shash, vetëm shkurt, si e sheti, po dhëmë me 2-3 fjali, tu njës prej këti titulli. Thelbi, ose dy momente që unë i kam vu në spikam. Është viti 68 dhe viti 81. Në vitin 68, kur studentët kërkun Kosovën Republikë, Enver Hoxha doli kundër Kosovës Republikë me tezën nuk lejojmë të ketë dy shtete shqiptare në Ballkan. Në atë kohë, Titoja ose shteti Jugoslav ishte gati me dhënë Republikën. Dhe këtë punë janë ngarkun Fadili Hoxhës, i cili deklaron haptas në letrën, e kam botu këtu, i mburët e Enver Hoxhës, të jam unë aj që e pengova me u ba Kosova Republikë. Ndërkaq, rëna është Enveri që i qoj emisarin e vetë, për t'i thënë që ti nuk guxon me ba Kosova Republikë. Kurse tëllëtën ishin, ky e deklaroj në basi që u ba rëmuja, në basi që u ba në gjitha to humbje demonstrata, e deklaroj jam për Kosovën Republikë në një kohë që gjithçka kishte marrë fund në këtë aspekt atje. Ishte pa mundur më bërë Republikë. Kosovë Republikë, kishte vdek Titoja, kishte vdek Kardeli. Këto dhe më thanë, së më kujtohet Kardeli kur të ma me saksi, kur vdish. Pra edhe me dasht me ba Kosovë Republikë, të të njështë ka qenë e pa mundur. Pikrisht pse ishte e pa mundur, pandaj konkluzioni im ka qenë aty që aje e ka dasht Enver Hoxha e ka pa gjithmonë Kosovën si një rivale dhe ju ka tremb Kosovës. E kam theksu po kështu në liber, e kam citu mua mirë me thanë ambasadorin shqiptar që e thot në mënyrë konqizet vërtetën, thot qëllimi jonë me tëllëtën ishin fi Serbia fitoj se diktonte detajet, si me thanë, nuancat e politikës në Kosovë, ne përfitum se u bam bashkë bisedus interlokutor të vetëm të Jugoslavëve. U këthy viti 44-45, ku për Kosovën për gjithshka vendos të Beogradi e Tirana, e ku kush se ka pytë Kosovën. A gja e satë, në basë asaj që thoni jo, i bije që Kosova diku para 50 viteve edhe ma shumë në këto dy rase që i përmende, në një formës e tjetër e ka humbë shansën për të bo republikë, si kur Shqipëria tishte krasaj në një formë për tjetër. Po, unë të të njëshin i ka humbë shansën, ose ma mirë me thanë, para shpërthimit të demonstratave në basë aty në amandamenteve. Se ku erën amandamentet, sigurisht që u ba liberalizimi i Kosovës, dhe ta ne dim që është. Spekulimi është
se të gjithë si andej, si këndej, edhe sot një pjesë e madhe intelektualve në Kosovar, thonë që autonomia e 74-s ishte pëthuise një republikë. Kjo është mashtrimi maj madhë që i kanë batë të gjithë ati populli, pa ata që janë mashtru, se ka pas plot që nuk e kanë hangrë sa punin për djathë. Kosova nuk mundi mu ba republik, sepse republika e Kosovës shkepute i peri Serbis dhe mërë të zhvidhim shumë atë madhë. Ky zhvidhimi Kosovës me paranojen e Enverit me shok, se do të kenë edhe ndimin e perëndimit, e ka pak edhe Kosovë si animike të vetën e kërstim, rrezik të vetë. Se Kosova po mërë të zhvillim matë ma se sa Shqipnia. Shqipnia ishte mbyllë dhe guacke në vetë edhe s'kishte injekcione, sidomos kërru ekonomike, sidomos kërru prishën me Kinën, këtu fillej katastrofa dhe doli blofi i ati parimi muravec, se Shqipria po zhvillohet me forcat veta. Çdo periu ka marrë ndihma të mëdha, edhe prej Bashkimit Sovjetik, edhe sidomos prej Kinës. Nuk ka pas gja forcat veta këtu, absolutisht. Profesor, po du të kthejem pak, e ke përmene ma heret grupin e Pejes, gjitha da njerët që ke bashkëpunu edhe këtu, po edhe atje, sa ke mri pas ne mi vazhdu për dhëmë kontaktet, edhe sa shpesh shkon edhe vinë, qoftë edhe me familjen në Kosovë? Në bas vitit 90, dhe më thanë, kur u ba pluralizmi, një pjesë, jo një pjesë, po të gjithë prej tyne, herën basëre ka nërë kanë vizitu Tiranë. Edhe unë me gjithë jam kontaktu, por një gja nuk vëgarit e ne, se ishim shty, po shkojshim në mosh, e vdekja shpesh vjenë, në moshën tonë nga të mërë. Pa kujtu. Pra, e meta jonë ka qenë që në basi u pam, nuk ullëm të pest me i ban një analisë të fort, edhe t'i krasojmë hetusit këtu me hetusit atje. Për t'pa në qpika ka rjedhje, si qëtë në këtë terminologi. Me gjitha te, paka shumë ne e kemi sharu njeni tjetërin, mjerisht njeni në basë tjetërit vdicen, edhe unë sa të kam betë mojkan i fundit i peshës. Harrova me folë dhe tashi se unë mora shumë me këtë grupë, unë kam pas edhe një lidhje të dytë me Remzi Balokun e Pejes, i cili ka qenë në kryet e lidhjes së tretë Prizrenit. Po Pejon ka ba burg, me vje shumë keq që rrethanat nuk e prun të kenë do një bashkëpunim më të gjatë me te, sepse si hetusia, si burgu e konfirmun Remzi Balokun si një birë të denjë të familjes Baloku që është me famë në Peje. Do me thanë, a i shqyqyrë jeton, gjallës, do se maj më shumë dhe se unë. Me gjitha te, Peja mund të them që edhe këtu, në analizat e brendshme të Shqipnis, në atë ko, Peja ishte epicendra e këtu në levizjeve. A shkon shpesh në Kosovë? Po, shkoj. Do më thonë e mbashkë. Kej familje enda atje tafën? Po. Ne kemi qenë 6 vazën. Tashi edhe ata, tre prej ty në shku në dynja, tre kemi mbetë, një është në Gjermani, një është në Pej. Biles vjetë, brenda mujtë, patën fatkeci, 2 vazët, brenda mujtë vdishen. Por, kjo është logika jetës. A gjajsat, po du me të pytë diçka për politikë, që lidhet me tash. Qysh po ishe në gjarje që pëndodhin qofë Shqipni, qofë në Kosovë? Në përgjësi, këto levizit politike, ardhjan për shtetë, herë një parti, edhe qysh ishe ti, marë parasysh edhe për vojen, edhe krejt ato për një këndveshtrimit tanë, qysh po ishe?
Siko është pak vështirë me folë për këto probleme, sepse unë jam në gjendje sot që shfrytëzoj vetëm shtypin, internet, televizori. Pra nuk mungojnë ato burimet. Tamam. Tamam mungojnë për të pas një vizion shumë të qartë. Por me këto që apo shohim, sigurisht që akt akuza për thashin është një moment i ri. Ajo që me prek shumë, është një loj e politikanëve shqiptarë, që nuk është punë këtu vetëm e thashit e ndonjë tjetër, por një pjesë e mirë e politikanëve shqiptarë, këndej dhe andej, në basë hapjes e Shqipëris, e kam thënë edhe parmram edhe në statusin internet, kanë përdorë një taktikë jo të denjë, jo burnore, shumë hileqare. Shpesh mendimet e veta na i kanë servir si sugjerime të Amerikës e leatja jonë. Deri para 5-6 ditësh, të qim pëthuj se këtu kemi qenë të një mendimi, se burim i ndryshimit të pikpameve për korrigjim kufishe për ndamjet të Kosovës, ka qenë bollthomi. Deri para 5-6 ditësh kur doli ai, haptazi, po. Do më thanë, ne po kishim ndo një dhe iluzioni se ata bisedojnë, se çdo bashkëbisedim sigurisht është sekret, por në projekte nuk lejohet sekret. Në projekte të këtila, transparenca është alfa dhe omega. Unë jam qytetar, unë kam djalin e vram, motën e përdhunume, etjera, etjera, kemi dhamë për Kosovën, së përfes personalisht për vetë, po si Kosovar. Dhe unë du me di që apo batë me Kosovën. Dhe kush je ti që im del me formula edhe sa ra shtypit në televizor, qoftë njëra pas, qoftë pjallat tjetër, knej ose andej, për punën e Mitrovicës, asë njeni nuk të ka folë me terma konkrete. Jo do ta marim lukinën, jo do të japim për këtë, ne zë të japim këto, pra në këto pika nuk lejohet mjegu, se është tamam spekulim. Kur të gjithë në nga nga formale e dim që nisma e përndamin e Kosovës ka qenë sërbe. Pse deshem ne mi alan Amerikës e u kryu për shtypja, sikur Amerika ka leviz. Aja ka ndimu edhe politika shqiptare kësaj pune? Si pa pasiu? sigurisht. Me qenë se më falë, marë guximin me tanë, një përvoj shumë të hidhur personale. Me kujtohet atërë, ju keni qenë tri, kur opozita e Beogradit në 97-ën doli në rrugë 3 muaj asa. Atërë në arë një propozim në ministri. Edhe na u tha që e mirë banë Kosova të futet në zgjedhje të Serbisë, sepse ka mundësi që zgjedhja 27 deputet, këta 27 deputetet e Kosovës me opozitën serbe e përmbysin Miloševićin. Dhe në qofë se ju kujtohet, po pëthashtë edhe njeri një tri, po aty një që ju kujtohet, atëre u aktivizuat dhe mdemaqin, unë kam respekt për te, për vujtjet e tia, grupi jonë ka qeni lidhun me atë mdemaqin e tjera tjera, por nuk i fale e atër atë mdemaqin, që të hynte me Drashkovićin e tanë ato biseda dhe të kryeshin një zgjidhje që ishë, një zgjidhje kretë tjetër, ishte i vetëmi rrugova duhet të themi këtë. Qeveria kënej e qeverit andej, dhe më thanë, jo qeverit Kosovës, po si Shqipinja, si të tjerët, ishin gati me na futë në zgjedhjet me Serbinë, ku rrugova kishte shpallë parimin e vetë. Zgjedhjet një Serbinë janë qeshkje Serbisë, së Kosova s'ka që ka kërkon, atër mbaj mendë, se në tha që edhe Amerika për përkra këtë ide, në fakt nuk doli. Rrugova nguli kam, edhe deshtoj
ajo tentativë, vetë bile diplomatet përëndimorë, sidomos të Amerikës, në një farë mënyre si kur I kërku një falje rrugoves. Dërsa aty ne në shumë pe, sepse parimi I jonë, I diplomacisë jonë, dhere atëre ishte, ne do të bajmë për politikën e Kosovë, çfarë thotë, çfarë thonë Kosovartë. S'kishim pëse bajshim këto lojna. Ndryshime, këto lojna. Në këto, pandaj du me thanë edhe sot, Kosova, Shqipnia, dëshen s'dëshen, janë e një proces osmoze. Nuk mundet asë gja me ndonë në Kosovë, pa pas pjesën e vetër dhe Shqipnia. Por, në qeshe delikate, Kosova ka subjektivitet. Dhe unë nuk përdu me hy në filozofinë e vetëvendosjes, po mohimi I shtetit të Kosovës për mund, që është ba mod me thanë trati, po është bazë me tratin komtare. Mohimi I shtetit të Kosovës në emën të gjoja bashkimit komtar. Këtu për mund është aksiomatike, ai që mundohet me më u shtetin e Kosovës, është spekulativ, o ignorant, o s'pudisha me të tanë tjetër. Atere, a ishdasht se po thu që këtë bashkimin po e shep, ose të pakten, a është I pamëndshëm, a duket shumë I largët? Bashkimi të gjithë të thonë, është një proces. Procesi si proces, varet për shumë elementesh se qëfar ritmi do të ketë. A është bënda 5 vjetës, a 10, a 15, këte ku kush nuk mundet me përcaktu. Por kjo hapsim duhet të mbush me veprime që qojnë e bashkimi komtar, kjo është elementare. A Gjajsat, po du tash shkurt edhe diçka pak ma personale me të pytë, po, e tregove gjatë intervistës që je martu gogja vonë, po. Du di si jeni njoftë, me zonjën tuj edhe a ka një farë historie në këtë punë, jo, sa e letë, jo. Sa e fështirë, ka qenë një fitu zemrën? Jo, nuk ka asgjë romantike s'ka, në një kohë që unë kam dalë prej bukut 45. Gruja ime sotme, grunë të një është prej Prizreni, Familja saj është prej Prizreni, kanë arsë në Shqipëri në një legale, jo ilegalisht, familje se kam pas shtetësinë e kohës zogut. Pra e kam njohë shumë për para. Po këtu ka qenë një praktikë shumë e egrë. Në qofë se baba të binte në burg, e vunte gjithë familja. Shu që Vjeri imi I arshem që atëri ishte shoki, u burgos me 2 qërëshorë 75. Pikisht në kohën ku gruja imi I arshme më baroj maturën. Atëre, me qenë se të kara baba në burg, nuk ju dha, I tha nuk jipet e drejta studimeve, ja dha një tërnakop, një kazëm, edhe shko me hapë në malë gropa për pikisha. E kthyne punëtore. Natyrisht ma vonë e ka marrë vetën, si me thanë. Që që unë kur dola, ishte një afrim I natyrshëm, ndonë se kishin diferencë moshe, por doli një eksperiment I sukseshëm të faktë për mu, besoj dhe frate, edhe sot kam 2 djemë, një 31 vjeqë, një 25-6 vjeqë, edhe kështu jemi një familje e vogër, moderne. Modestet se tash moderne, po modestet. A Gjajsat, unë e di që na mujmë me ditë, nështë na me folje dhe sigurisht e ke që fa të regon e që farë cilë për shikust, po ka që është, po them, koha që na lejohet. Sigurisht, sigurisht. Shu që unë e vetëm kisha dash me shfrydzu rasin me të falenderu shumë për mikpritjen në kënakon tuj, për gjithë të urefime, për jetime që I sole për shikust e emisionit në kënak, edhe kisha dash me të ru sukses të shëndet edhe shumë vjetë tjera. Faleminderit shumë, shumë faleminderit,
mbllat një rast e mirë prap, që nuk është kur e tepërt me fol për periudhat caktume, edhe unë për vete uroj që Kosovart të imbushin bibliotekat me libër, me libra mbi marrëdhënie shqiptaro-kosovaro-serbe. Shumë periudha të këtyre marrëdhënieve kanë bërë hala të errëta. Duhet të çlirohen njerëzit nga komplekset dhe duhet të flasim mbi praninë serbe në të gjitha periudhat në Kosovë dhe mbi marrëdhëniet dhe mbi karakterin e marrëdhënieve të këtyre dy kombeve. Shpresojmë që kjo thirrje, kjo lutje e jutja do të bien vesh të trimve, po them përfshi edhe mu këtë që të bojmë edhe të punojmë në drejtim. Atëherë shikues të nderuar, ishte kjo biseda me Esat Myftarin, kosovarin e shqiptarizuar, nëse më imi thonë, ose kosovarin që pjesën matë madhe tjetës e ka kalu e vazhdan të kaloj në Shqipëri, në Tiran, ku edhe ka bo shumë pun, të fillu prej fabrikës e deri te ministria jashtme, edhe pse s'fuka qef mja përmen këtu tituj që i ka mbrapa, unë ju falemderoj për vëmendje, tash me dini që bisedat tona në Konak mund t'i ndishin në të shtatë në Gazeta Infokus dhe Gazeta Ekspres. Mirë beqi dhe shihemi javën tjetër.